Pronarët e objekteve në Radhim kanë dalë ditën e sotme në protestë kundër aksionit për shembjen e objekteve përgjatë bregdetit Radhimë Orikum. Fillimisht protesta nisi paqësore, por vijoi me përplasje mes banorëve dhe inspektoriatit kombëtar të mbrojtjes së territorit. Pasi kjo e fundit ka vazhduar aksionin për shembjen e objekteve. Përqetësimin e situatës është dashur ndërhyrja e policisë. Është e detyruar që ta respektojë. Me pankartën në duar, ku shkruaj ndërsa jo mbrohet me gjak apo ndalni shkatrimin që po bëni për të gllabitur. Banorët kërkojnë ndëgjes publike dhe njohje me projektin. Në të kundërt, paralajmërojnë përshkallëzim të protestave. Unë si banor i kësaj krajine shikoj një dhunim të gjithë zonës, të gjithë krajinës dhe të bashkisë Orikumit që quajmë akoma pavarësisht se ata kanë hequr kasinë. Po këtu po dhunohet familjet të shqiptare. Ka një hapësirkore. Kto nuk mund bën kështu. Por pikë së pari, ata duhet ta ndalojnë. Duhet ndalojnë se s'bën goditje. Që po na bëjnë sesh mbi gjitha goditje psikologjike. Se kemi gra, kemi fëmijë, kemi nëna, kemi njerëz të sëmundur për shtëpira. Nuk mund vazhdohet më kështu. E vetmja shpresë që na kanë ngel neve është të qëndrojmë bashkuar për ta mbrojtur pronën tonë dhe dinjitetin tonë. Aksioni i KMT në bregdetin e Vlorës ka nisur prej fillimit të muajit shtator dhe parashikon shembjen e rreth 60 objekteve që do t'i hapin rrugë projektit Lungomare 2.